Kontravers me neve sonte është Gazmend Halilaj, mirëpresim me duartrokitje. Tash kontraversi ka njerë për noma Gazmend Sejli. Mirë se gjej. Edhe njerë duartrokitje për ta relaksujmë pak. Falemnderit vetë paske orë të rëpëruj, s'paske. I lash. A i lash për maske, nësa? Facebookin a ki kështu me të rëpëruj a ju? Po, si, pa tjetër, pa tjetër. Duartrokitje edhe njerë për Gazën të relaksujmë pak. Janë dhe që rrinë kujdestar 24 orë në mënyrë që se ka prej shikuesve që kur bi me flajt, shkojnë ta çojnë ka një koment aty. Po, që mendoj që ke fjetë se sheh. Po, po ti s'mirë është vërë, se a ki zanot. Absolut, absolut. A të prezentua mirë në fillim ajo, thash ushtar i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Cila për ty është ma vlerë? A me qenë pjesëtar i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, a jurist a çka? Ja, titulli më i madh për një njeri është ushtar i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Mirë, po kur të më përmendin këtë aspekt, do të më thonë ushtari më i dobët edhe më i lodht që ishte në atë kohë. Do thotë gjithë tjerë kanë qenë më të fortë edhe më të mirë se unë. Bindu. Edhe ata që janë hogë. Për ata si të thonë, sa ata kanë qenë larg. Shumë se më ke thonë gozëm kam të ngucë. Shumica kanë qenë larg vija frontit. Prandaj unë bile jam aty. Po. Amo, sinqerisht, prej krejt ushtarëve sa kanë qenë 10-12 mijë. Edhe pse mendoj që s'kanë qenë as, po e zomë që kanë qenë. Bindu që unë kam qenë më i lodhti. Po nëse do gaze edhe kanë pas patjetër me qenë larg vija frontit. Po dhe po, ai ushtar s'un me kon. Krejt mund me kon, mund me kon shumë përfaqësues politik apo zëdhënës apo diçka. Me bë organizimin apo çka pa dim na mirë, po ushtar s'un me qenë se ushtar. S'ka ushtar në Gjermani, lufta në Kosovë, s'ka logjik. S'ka logjik, a? Unë ata kanë mund me pas me pjesën e organizimit apo të financave, po ushtar i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, luftëtar, nuk mundesh me qenë nëse nuk e prek, nuk e sheh dhe nuk e nin rrezikun e luftës, e erën barot. Pa e kanë po ata që janë, Disa prej tyre, ka që e kanë pa, ka që kanë pa, kanë qenë në Kosovë, po kanë pa vetëm televizor dhe ka që kanë pa vetëm me televizor. Kush janë ata që kanë qenë në Kosovë e kanë po veç televizor pak? Nuk i përmenim me emra, mirë po bindu që ata që kanë parë luftën direkt, ata s'janë gjallë heq. Ose janë, po mledhin lemenka, ose janë ashtë përbuzun sa që nuk... Po s'po me thonë se ti je njëri ndër ta, domethënë ti je gjallë dhe ja, tash po që edhe ti s'e ke po luftën. Ja, unë e thek, unë kam qenë ma i dobti, po. Nuk pa tham që jam friksu mirë, po nëse ka pas... A ke po luftën, po? Po, ka pak dikon prej janë 22 km. 22 km. Do të afërsia më e afërt për po. mes forcave edhe me ka qenë 22 km. Po, sa po as snajperi s'pas ka pas më të zonë. Veç naj tenke ushtrisë ruse ato se do të vogla që janë koju. E faleminderit shumë që edhe Gaz edhe njëherë, po him me pyetje thash ta relaksojmë muhabetin në fillim, po him pyetje direkte, domethënë ti vjen nga Drenosi apo? Po. Një fshati Drenosi. Fshati Drenosit, a? Po. Qysh pe qenë atje me kryetarin mirë? A është punu në Drenas, si mas te, po jo burë? Me të thonë drejtë me kryetarin, unë pak e di edhe kush është kryetar atje. është Ramiz Lladrovci. A, po. A me punu, është punu?